Ulqinës të duke mbajtur panajri të re të kushtuar trashëgimisë dhe artizanatit, ku marrin pjesë gati 100 artizan nga tre vende ndryshme të rajonit. Në panajir janë paraqitur punime të dorës me motive karakteristike, punime në drusi dhe prodhime të tjera artizanale. Korrespondenti i Zërit të Amerikës Ali Salaj ka përgatitur kronikën. Në Ulqin po mbahet panajiri i tretë kushtuar trashëgimisë dhe artizanatit. Afro 100 artizan nga tre vende të ndryshme të rajonit paraqiten punimet e tyre të dorës me motive karakteristike, punime në drusi dhe prodhime tjera artizanale. Kryetari i shoqatës Globus Art Ramis Hajdari, i cili është organizator i këtij panajiri, e cilëson si një aktivitet të rëndësishëm kulturor. Panajiri i tretë i artizanatit, unë e vlerësoj një panajir mjaft të suksesshëm, pra si që marrin pjesë diku rreth 100 pjesëmarrës, jo vetëm nga shtetet ballkanike, por sa herë kemi risi, kemi edhe nga shtetet e bashkuara të Amerikës dhe nga Rusia, pra marrin pjesë disa artizane. Gjithashtu, ky panajir ka punime me të bukura, janë edhe punime të artit vizive përveç punime artizanale, janë arte moderne, abstrakte. Dhe se jam shumë i kënaqur edhe me vizitorët, pra artizanët kanë pasur më tepër pra sukses se sa në vitet e mëparshme. Në panajir morën pjesë edhe shumë artizan nga Shkodra, të cilët e vlerësojnë lart organizimin e panajirit në Ulqin, si një vend ku shpalosen tradita më e mirë e trashëgimisë kulturore. Paraqitem në këtë panajir me artizanatin, me prodhimin, përpunimin e qylimave, që është një traditë e vjetër, që ne edhe sot e kësaj dite vazhdojmë ta trashëgojmë dhe po ka interes. Për sa i përket panajirit, ky panajir, ashtu si edhe çdo vit tjetër, është një ndër panajiret më të bukura që realizohet, e veçanërisht në këtë plazh të bukur, plazhin e Ulqinit. Në panajir u ekspozuan prodhime nga të gjitha trevat ku jetojnë shqiptarët. Në këtë kuadër bën pjesë edhe veshja popullore nga zona anës së malit me një traditë mbi 100 vjeçare. Muaj më thonë që kjo ka me traditë e kohërshme. Kja ka mos e 100 vjetë që ka laniset tja tradi. E ka kënë kutë me muharru krejtë, të që kena marë prep para sëmive që me qitë në pa, e me mas me lanë me tretë, se është gjëna, ka është gjënë që ka kënë gjënë 100 vjetë. E tonë e kanë ka laniset, është bom me onë baj me të zihë, me pelhurna. Panajiri artizanatit është aktivitet i bukur që zhvillohet në Ulqin, ku përveç rëndësisë në rujtjen e trashëgimisë kulturore, është edhe promovuese për turizmin në vend. Për Zërin e Amerikës nga Ulqini, Ali Salaj.